janë një nga këto qërgullime ritmi. Pra, përdorimi i telefonit në përmjet mekanizmi të parë që i thasua, po dhe në përmjet bifamacionit, po dhe të i mekanizmi tjetër kura i ndryn në boshtin hipotalamo-adrenal, naturisht kthehet në një nxitës, jo vetëm të inflamacionit, por edhe të qërgullimeve të ritmit, edhe të tensionit aty brenda. E qartë, e qartë. Gjetjet kanë ngërmuar në pacient me faktor riziku, që janë pacient të cilët të predispozuar të kenë probleme rrugës. Dhe nga ana tjetër, rrugës, këto gjetje, do shfaqen dhe do nxjerrin informacion edhe mbi një popullatën që nuk ka faktorisë. E kuptoj. Ndërkohë, doktor Preçi, kam një pyetje që mund t'ingëlloj cinike në fakt. A kemi në Shqipëri pacientët e parë me çrregullime psikotike për shkak të celularit, pra jo për faktorin ambiental teknologjik, apo nuk e kemi përcaktuar dot në këtë formë? Jo, është një lloj pacienti tjetër që tenton të vetë diagnostikohet në përmjet informacionit që merr nga celulari. Hipokondriakët? Po, është shumë i shpesht dhe vjen edhe nga ballafaqori, ne kanë zuar atë, normalisht, pastaj kanë prirje të bëjnë ekzaminime dhe vizitat pa numërta, të humin shumë kohë, shumë para, dhe kjo është lloj i pacientit që duke patur një mjet informimi lindor gjithë ditën 24 orë, ai shumë duke dërmuar në një fushë që nuk arrin ta kuptoj, ta interpretoj dhe nxjerrë përfundimin e duara. E qartë, po cilat janë ato, le të themi, grup moshat më në rrezik nga ky celular? Se kam një bindje që dikur të moshuarit dhe të rriturit nuk kishin shumë të prekur vetëm të rinj, por tani më është shpërndar si një njollë vaje demografia. Mendoj të gjitha moshat. Në këtë moment. Vetëm një shëtitje të bësh në për bare apo në për ambiente sociale. Çdo kemi celular në dorë dhe nuk bëjnë mua vetë, nuk komunikojnë, por vetëm komunikojnë me mjetin të një elektronik që e ka në dorë smart. Ilaçi për këtë? Ti është të kuptosh se jeta nuk është e lidhur me vetëm me një ekran të vogël që ke në dorë, por jeta ka dimensione të tjera dhe që ka nevojë që nëpërmjet ndërveprimit, nëpërmjet komunikimit social njeriu ndjehet më mirë, edhe nga shëndeti mendor. Ne kuptoj. Ndërkohë, për ju, zoti Çaushaj, ilaçi? Ilaçi është përdorimi për aq kohë dhe për aq sa të duhet, sepse ajo është prodhuar për të dashur njerëzimit. Dhe mos e primi me këtë, dhe natyrisht do mbështes kolegun tim që jo vetëm ata që filloj dhe gërmojnë informacione, po ne kemi pacientët që vetë mjekohen në përmjet të informacioneve që marrë. Dhe kjo e shtyn akoma më shumë dëmin mbi ata njerëz të cilët mendojnë se rruga më e shkurtër dhe më e mirë është marrja e një informacioni në përmjet googlimit, ku telefoni celular duke pirë një kafe, duke pritur stacion autobusit, mund të japi këtë gjë. E qartë, me gjithë Naturisht nuk jemi kundra përdorimit celularit, sepse e thash, informacioni që a jep, deri si kur të marim vetëm emergjenta që zhjide në përmjet linjave të shpejta, janë një domosdoshmëri jetike për njerëzimin. Por, te primi i tyre, dhe e dyta, krijohet një lloj varësie shumë e veçantë që po shikohet kohët e fundit, po studiohet nga përdorimi i telefonëve celular, dhe të gjitha njerëz, doktor, kolegu e di shumë mirë, janë o lehtësisht agjitueshëm, o ju prishi të rezim gjumëzënjen dhe gjumin e qetë, dhe naturisht, pasaj për mos të folur pra të kategori pacientës që janë të sindromës ADHD, të posedojmë që të më shumë. Ja, kështu që